Përqyshje, a jemi mirë. A mute. Ka duale. Shumë bukur po duke shmërë. Gjithashtu, faleminderit shumë. Po shqytzojmë rasina me falenderu Elion Qerimin. Që bon, po më doket shumë herët me falenderu, po nuk mu pret. Dishush një artist jash zakon shumë që punon me shumë pasion. Bon janë i follow edhe sheheni punën e vetë, go after të Elionit. Elion here and mua. Po, Elion ha ir mua. E gjeni në Instagram. Here the makeup artist. Mirë, po vazhoj me sport. FIFA ka njoftuar se janë caktuar datat e reja për ndeshjet e anuluara të muajit tetor pra të Izraelit. Shtëpia e futbollit botëror anuloi ndeshjet e izraeliteve pra fillimisht me Zvicrën, më pas edhe me Kosovën për shkak të luftës pra që po bëhet ndaj Palestinës. Kështu FIFA në bashkëpunim me UEFA kanë riplanifikuar tre ndeshje që do luhen në fillim të muajit nëntor. Por vëmendja është ndeshja mes Kosovës dhe Izraelit, e cila do të luhet me 12 nëntor, pra ishte e para parë që luhej me 15 tetor, mirë po pra është shtyrë për një muaj, aty po i bie, derisa më një herë pas 3 ditëve, pra Izraeli do të takohet edhe me Zvicrën, pra me 15 nëntor. Derisa më starojmë, Kosovë, Izrael, ndeshja do luhet me 12 nëntor. Ndërkaq, si çdo javë tjetër, Albi Mall Superliga e Kosovës vazhdon të ndaj çmimin Ylli Javës. Si ke Ylli Javës është pa si moto jonja. Për ndryshe dhe ne këto në ATV, po e shpallim zakonisht Yllin e Javës. Të kolegëve to në kameraman që po në gjyrojnë. A im dirit shumë. Dje ka qenë Atlantikun nëse nuk ka bëjnë në sajtë pashme një foto. Dje ka pas pushim Atlantikun. E pashme një foto që e këshën shpallu Ylli Javës. Netëra? Nuk e ti. Në shatë të diret mirë, ne të mëngjezit të shpallim këto Yllin e Javës. Okej, onë edhe të lojnë në regull. Yllin e Javës. Kameramana jeni në në vëzhgim. Sa dhe që menoni që jeni duke ra gjiruar juve ne, ne po ju gjerojmë tines. Edhe po e shpallim më ndë Yllin e Javës. Kur shenë ka i Superligës? Ndëri sa i Superligës, pra i kësaj gjiroje të vjetë që ka kaluar, këtë shmim i ka takuar Almir Kryeziut, i cili vjen nga radhët e FC Ballkanit. Kryeziut pra ka arritur të shënoj 2 gola në fitoren e kampioneve në fuqi, për ball FC Liria, të cilin e fitoj me rezultat 4-1. Ndërkaq, Arjanet Muriqi, apo si e njojmë Aro Muriq, mu të largohë qysh në afatin kalimtar të januarin nga Burnley, pra kjo lajmë është që sa ditëve se po vazhdon të qarkulloj që do largohet nga Burnley. Portieri i Kosovës nuk po luan pra rregullisht në ligën Premier dhe e ka në mendje largimin. Sipas asaj që raporton gazetari Florian Pettenberg, 24 vjeçari është i fokusuar te Burnley, mirë po po kërkon më shumë minuta të ketë në ndeshje. Nëse ati nuk i ofrohet pra kjo nga trajneri Vincent, atëherë ai do të largohet. Tashmë është të bërë edhe ditur pra që Union Berlin është njëri nga skuadrat e interesuara për shërbimet e Aro Muriq dhe mund të marë pra në formë huazimi pasaj me një mundësi blerje. Mirë po të njëjtë në gjë pra me një mundësi blerje në formë huazimi, po i kërkon edhe skuadra e Sevillas që bëngar në La Liga, atje ku do mund të bashkojnë ndoshta me Vedat Muriqin, i cili luan te Mallorca. Mirë po kontrata e Muriq me Burnley vlen deri në vitin 2026 dhe nuk e dihet nëse lojtari pra do ikë në formë huazimi këtë janar apo se çfarë do ndodh me fatin e tij. Do e shohim ditëve vazhdimisht. E gjitha kjo pra për shkak të minutazhës së pakët në ndeshje, kur dikur ishte edhe titullar dhe ishte një ndër portierët që vetëse e shpëtoi Burnley që të ngjite nga Championshipi në ligën e parë, pra ligën Premier. Mirë po, nuk e di pse trajneri Vincent pra dishet që të marrë një portier tjetër dhe duke lënë pra Aro Muriq si zgjedhjen e dytë. Dhe kjo pa dyshim që nuk i ka pëlqyer lojtari, kështu që të shohim se çfarë do ndodhë. Mirë shumë. Ti ndjekim të gjitha këto materiale si dhe disa lajme nga arena ndërkombëtare.